Në prag të natës së Krishtlindjes dhe vitit të ri, numri i emigrantëve që vijnë të kalojnë festat pranë të afërmve të tyre është i lartë. Mëngjesin e sejntës në portin më të madh të vendit kanë mbërritur 4 tragete, të cilët kanë sjell rreth 4400 pasagjerë dhe 1000 autovetura. Pasagjerët thonë se do të qëndrojnë pak ditë në vendlindje vetëm për të kaluar festat. Ta shohim si pas punës, 2 javë, 3 javë, 3-4 ditë. Puna na ri puna. Për vitrinë, për Krishtlindje, urim të gjithëve. Ju përshëndetëm. Për të mos krijuar rrath të gjata në pikat e kontrollit, policia kufitare ka komunikuar me agjencitë e menaxhimit të tragedeve, që ata të hyjnë njëri pas tjetrit në port dhe jo të gjithë në të njëjtën kohë. Policia kufitare në bashkëpunim me degën e doganës kanë vënë në funksionim të gjithë sportelet për kontrollin dhe vulosjen e pasaportave. Edhe gjatë ditëve të ardhshme, pritet që fluksi lëvizjeve të jetë në ritme të tilla. Edhe në pikën kufitare të Kapshticës, vetëm pak orë para premtimit të Krishtlindjeve, qindra e qytetarë që jetojnë dhe punojnë në Greqi kanë filluar të kthehen duke krijuar rradhë të gjata në të dyja anët e kufirit. Të dyja doganat, si ajo greke dhe ajo shqiptare, kanë shtuar numrin e sporteleve. A nga greku atë radha, që këtë nga Shqipëria, vinë për festat dhe gjithë më radhë këtu. Fluksi të bërë sportele të tjera që verja, asë gjithë më shumë. Ka pak lëvizje, po këtë nga pala greka kaluam shumë shpejt, tani nga pala shqiptare, themi që do kaluam dhe këtu. Festa e fund vitit zakonisht sjell një numër të madh emigrantësh që vinë në Shqipëri për të festuar me familjarët e tyre, por nuk janë të pakët edhe ata që zgjedhin vendin fqinj për të festuar natën e ndrimit të viteve.